Një nga gjërat që më bëri përshtypje Gerta ka qenë gjatë intervistës që ndoqa të kolegut Thimi Samardxhiu me kryeministrin ditën e shtunë në Mosgaboj ka qenë, po. Më bën përshtypje tre detaje. E para që në një moment të caktuar e konsideroi ose e la të nënkuptoi që Albin Kurti me këtë përballje në veri po krijon një osokuk në kokën e tij, pastaj përfundoi duke deri diku lënë të kuptohet e krahasuar me Don Kishotin, dhe se me kë po lufton unë s'po e kuptoj, dhe pastaj doli në pikën që ka shumë gjëra për cilat nuk jam dakord politikisht me Albin Kurtin. Unë nuk do të të pyes marrëdhënien e Ramës me Kurtin, se është bërë pyetje klishe dhe e bëjnë të gjithë, po realisht të gjithë krahasimet dhe fjalia që tha Rama, kulat nuk kuptoj, po i shion pak këj popularitetit që po fiton Kurtit në këto momente. Ti si e lexon, është vërtet një populizëm i madhë në Kosovë me një mbështetje të madhe ndaj ti duke e treguar të gjithë të historisë kur po mbron vërtet tokën e ti, gjë që po e bën në fakt, po zgjedh një rrugë ndryshe nga që këshillojnë të tjerët? Po rruga e përplasjes... Ja, vetëm një moment, Etjen, të lutëm. Jo, ishte për Gertën, po vetëm një moment, Etjen. Sidorila, janë komplet jo dakord, vetëm me fjalin e fundit që the, sepse the që ai realisht po e bën mbrojtjen e vendit të tij. Ai nuk po e bën mbrojtjen e vendit të tij, sepse një lider mbron vendin e tij ku mbron interesin e shtetit. Kurti ngatron politikën e sovranizmit dhe populizmit me një nacionalizëm pozitiv. Do me thonë, është kthyer një nacionalizmi radikal i cila ushqen votën e një pjese, sepse ne nuk kemi sondazhe të qarta dhe nuk e dim se sa është numri apo shifra e popullsisë së Kosovës e cila mbështet Kurtin. Megjithatë, atë mbështetje unë nuk e shoh, domethënë, po nga ana e Kurtit nuk shoh mbrojtjen e vendit të tij. E shoh një Kurti që po vepron komplet kundër interesave të shtetit të tij. Dhe kjo është shumë e rëndë për sa i përket një leadershipi. Ai po shef vota, po, këtë po e shef sepse ka suportin popullor. Dhe faktikisht po mbështet politikat e tij duke u bazuar në populizëm dhe në atë që janë votat popullore. Votat popullore, unë them që është një analizë shumë e gjatë që duhet bërë dhe duhet kuptuar pse po mbështetet Kurti në këto momente nga një numër i caktuar, sepse dhe unë kam dëgjuar, kam folur me njerëz. Ndoshta Rama ka ato përdorimin e metaforave her pas here dhe e ka në të gjitha daljet e tij kur del në publike dhe tëra. Por sipas nga neve, nuk flet me kolegët e tij për ditë dhe thot, por e si ka hallin kë, ku do të dalë? Ku e ka përfundimin? Do me thonë, Rama interpretoj me metafora ato që në të gjitha rangjet diplomatike, politike, unë të pasmer me të gjitha ata që kanë kontakte edhe jashtë Shqipërisë, në rangjet diplomatike, apo që merren me çështjet e sigurisë, thonë, por e ku e ka hallin? Ku do të dalë? Ç'do të tregojnë? Tërim fal krahasimi me Don Kishotin, ne kuptojm shumë mirë që ai po thotë ky po lufton me një gjë që s'ekziston. Me mundjen e tij. Pra, po, mirë, Sidorila, më fal. Si mund të mendohet që është në interesin e shtetit të Kosovës dalja totalisht kundër të gjithë fuqive perëndimore, kundër SBA-ve? Do të thonë, unë shoh totalisht vërtet këtu është një nuk arrit ta kuptoj, është ti biesh murit me kokë për ditë dhe mos e kuptosh ti po i bie murit me kokë. Do të thonë, ka një, sepse i ka shumë të qartë të gjithë aleatët, të cilët në fjali të përditshme më të qartë ka ku të shkoj, po ja thonë të gjitha format. Dhe keqja është që çdo veprim që Kurti bën, të nesër me ndel dikush që mund të jetë ambasadori amerikan, që mund të jetë me mëqen se Rafael ka ambasadori amerikan, ambasadori thënë diçka tjetër. Që mund të jetë një dikush nga BE-ja apo dikush tjetër, të cilët i thonë ne nuk kishim dieni, nuk u konsultuam me ne, nuk ra dakord me ne për veprimin që bëri. Dhe kjo është diçka që po ndodh në vazhdimsi. Pra që do të thotë që ai po bën çdo gjë vetë me agjendën e tij, që vetëm ai e di se kush janë interesat, por e parë nga jashtë gjithë mullin dhe gjithë era çon vetëm diku. Interesat këtu i ka vetëm Rusia në këtë që po ndodh. Domethënë, unë shoh vetëm ata që janë bllokun e pro-rusëve, filo-rusëve, anti-amerikanëve, të cilët i shoh të kënaqur nga kjo që po bën praktikisht Kurti në këtë drejtim. Në lidhje me ambasadorin amerikan që mos më dalin në mendje, ai javën e kaluar u tenti të premte, ka bërë një intervistë, të cilës nuk kanë bën shumë ka thënë një dy fjalë që nuk kanë bën shumë interes mediat në përgjithësi. Ambasadori amerikan në Kosovë. Në Kosovë, okay. Tha, në përgjithësi, në listën e zez të Shteteve Bashkuara të Amerikës futen dy lloje kategorish personalitetesh, personash. Të parët janë ata që kryen merren me krime ndërkombëtare, pra me krime ndërmjet shteteve, dhe të dytët janë ata që me veprime apo me mos veprime shkaktojnë destabilitetin në rajon. Kjo është shumë interesante për mendimin tim në momentin që doli.
Por te Kurti unë nuk shoh, nuk shoh një lider i cili po mbron vendin e tij. Po shoh një person i cili është totalisht kundër kundër vendit të tij. Mbrojtja e suverenitetit në një mënyrë kaq kategorike, kaq radikale siç po e reklamon ai. Shiko, Gerta, unë jam dakord me gjithë të që thua ti, po shiko ku qalon e gjithë, po themi, analiza, ose ku dua unë të të pyes, edhe Xhafajn të njëtën pyetje. Jemi dakord në pikën që këto janë veprime ose vendime që i takojnë kryeministrit Kosovës, po pasojat, i merë Kosova, nuk ka asnjë pasoj për Kurtin direkte deri tani. Pra, të gjitha ato që unë rendita, tre pika masash që janë marrë deri tani dhe që janë masa dhe mund të hiqen e të tjerë me radhë, i ka marrë Kosova, Kurti s'ka marrë asnjë mas si emër konkret vetë. Më kupton? Kurti po merë, po bën veprime në emër të rolit që ka si kryeministër dhe në emër të përfaqësimit politik që i bën shtetit Kosovës. Kështu që duke qenë që Kosova dhe në këtë kemi thënë, nuk është se ka sete ndërkombëtare, nuk është se është në bursë. Sigurisht që do vihet në këto lloj masash. Pastaj edhe diçka tjetër. Fakti që ai nuk merr pjesë në vizita bilaterale e prek personalitetin e tij, domethënë, nuk prek Albi Kurtin si individ që rinë në shtëpi, del nga shtëpia don pazarin, por prek kryeministrin e shtetit të Kosovës, Albin Kurti, i cili nuk do të marrë pjesë në takime që nuk janë përveç atyreve bilaterale që prekin dialogun. Kjo për mendimin tim është mas që prek Albin Kurtin dhe prek Goxha në lidhje me personalitetin e shtetit. Pastaj masat e tjera janë të gjitha masat të tilla, për shembull, ato të programit IPA, apo ato të për sa i përket të futjes së të dialog të akordeve të dialogut të asustimit, apo më vonë në të vizave e blokimit të liberalizimit të vizave që bënë. Të dhe pësë të janë pasaj.